kanë bërë për llogaritje të nevojshme, klasifikimin e plot të pozitave sipas ligjit të ri të pagave të 82.000 zyrtarëve publik. Pas këtij procesi voluminoz dhe shumë kompleks, është mbërritur tek vlera e koeficientit për vitin 2023 dhe ai është 105. Ndërsa në janar të vitit 2024, sipas përllogaritjeve të Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve, ai do të jetë 110.